në ndryshimin e kontroleve të teritoreve në Ukrajin. Arbresh, është mirë të cekim që kjo artë është punuar nga Radio Evropa e Lirë, e cila të regonë më smiri se si ka avansuar Rusia në pushtimin e saj, po si është rikëthyër pra Ukrajina dhe i ka rimar tokat e veta. Po e njësim prej ditës parë, ku shiët pra... Kjo është dita past, Në, no, tashme, të mamë. Shijet pra prej ditë së parë se si forcat ruse deportojnë deri në Kjeva tje. Shijet pra është kretë me zonën e kuqe. Dhe prej ditë së katër djetë, të shojmë nga këtu, dita dyzetë, Prej ditës e dyzet vazhdojnë forcat Ukrajinase me rimar pra tokat e veta mm -hmm. dhe tashme forcat ruse janë duke u zbarkuar nga, apo kanë, janë tërhequr nga zona e Donetsk dhe Mariupol. E vetëmi atë themi, i vetëmi beteje fituar e, e Rusis, mm -hmm. është Mariupoli, si që e njojnë pra kjo zona me të verdhë dhe janë pikrish tokat e rimara nga Ukrajina, si që përshjet këtu, kjo është nga mesi, dhe Ukrajina veç se ka avansuar, edhe tash në këto momente, lufta është duke u zhvilluar në Bakhmut. Mm -hmm. Kjo është qytetli strategjik i Rusis, që po them një arsenal u përfshirë përfshire dhe Wagner që janë pozicionuar në këtë zonë për të marë, sepse konsiderot strategjike përshkak edhe të një tuneli ku bëtë funizimi o armëve, po edhe përshka këse lidhët me zonën e Donbas dhe krimin. Këto uh këtë teritori këtuj është i pushtua, është pushtuar më herët, do thotë prej viti 2014, kur ka qenë nën kontrolin e separatistëve të mbështetur nga Moska, nërka që kjo zona me të kuqe është zona pushtuar nga forsat ruse pra, prej vitit vitit kaluar oh. shkurtit 2022-tës. Sot, sot një vetë uh, konkretisht? Po. Tash të ta sh shojmë, se si është zhvilluar deri në ditën e 300 e, e, e 356 po, po deri mm -hmm. këto ditët e fundit Si shqiet pro harda është kështu, po të regojnë që Ukrajina ka një avancem te për të mirë tek zona të rimara dhe askush nuk e ka besuar në fillem, kur ka njësë lufta të gjithë, kanë menduar që është qështje ditësh uh -huh. kur Vladimir Putin do të kry operacionin e specializuar si që qua na i dhe do të qmilitarizoj ushtrin Ukrajinoases dhe kjo nuk ka ndodhur pra falë ushtriz dhe qëndresës që kanë të reguar forësat Ukrajnase kanë me mbështetjën gjithmonë të perendimit uh -huh. kanë të reguar sukces po, sidomos së fundme Iliri, a ka qenë Kjeve një prej pikave më kyqe a, po themi, a, rimarja e kti teritori prej ruzve, ajo që ka bërat kthesen e madhe të avancimit tutje a, të forësave Ukrajnase karëshi atyre zonave të pushtuara prej ruzisë momentit kur bota ka pa bushën dhe krimet që Rusia ka bërë në, në atë pjesë, gjithë bota është mobilizuar, përrendimi është mobilizuar dhe ka drëguar shumë-shumë armë. Vetëm vlera e shteteve të bashkuarat të Amerikës e cila ka ndimuar pra Ukrajinën në këtë periudh kohore të luftës mërin në shifrën 78 miliardë dolar. Dhe sigurisht që kjo shifër ka ndimuar dhe tani një pritët që të vinë edhe tankët e avansuara, si që janë tankët më të mira në botë të prodhimit Gjerman pra tankët që po presin të gjithë dhe thuët që do të vinë në fund të marsit dhe këto të anke besohet që do të ja si jelën fitorën në Ukrajinës, kështu si pas analistëve. Në fakt, analistët në uh, gjithandej uh, britanik, uh, profesor të ndryshom edhe uh, nga uh, Departamenti Shtetit Amerikan, uh, kanë thënë se uh, Putin tashmëk e ka humbur këtë luft. Uh, vetëm është që është je kohësh, uh, kur uh, do të thotë Ukrajina uh, do, do të... Shënoj fitore, fitorën, po. edhe pse uh, e shqiet që Vladimir Putin nuk është person që të dorëzohet, mm -hmm. a i vazhdimisht kërcenon në format të ndryshme o, me armë bërthamore. Po, si do më sfundmi, po, tërhekjen prej traktatit po, armëve dhe trakt... bërthamore. Po, kjo ishte një, si të themi, paka shumë jo e pritur e, edhe nga e, NATO, nga Alianca Veri Atlantike, ku e kemi po edhe jenë sol të mbarki cili ka bërthirje për rëshqyrtem mm -hmm. të kësaj, edhe pse Rusia nuk është tërhequr nga jo, vetëm ka pezulluar pjesmarje mm -hmm. në atë që është arritur në vitin 2010, kur ka qenë pra në pushtat në atë ko Barack Obama. Si prezident i uh, shtetëve të bashkuarat uh, të Amerikës. Uh, sigurisht, uh, i lirise, si konflikt, prapa vetës lë shumë viktima në, njerës, në njerës.